Gjykata penale e Tiranës pranon gjykimin e shkurtuar për dy demonstrues të 21 janarit, ndaj të cilëve rëndon akuza e goditjes së punonjësit të policisë për shkak të detyrës kryer në bashkëpunim. 19 vjeçarët Olti Topi arrestuar dhe Ervizdomi në gjendje të lirë, kanë pranuar akuza që prokuroria ka ngritur ndaj tyre. Gjatë seancës gjyqësore, prokuroria e përfaqësuar nga Gjergj Gjitako pretendon se ka si dimë pamje filmike që vërtetojnë akuzat ndaj të pandehurve. Provat janë se dëmë pamje filmike ku shihet prania e dy të pandehurve në ballë të turmës, nga krahu i piramidës në raport me godinën e kryeministrisë, edhe tre deklarimet të shtetësve Klodian Hysa, Sajmir Bisheva dhe Sajmir Shkamba. Gjatë leximit të pretendimeve të prokurorit, u tha se Topi dhe Domi janë paditur nga vetë punojësi i dëmtuar i policisë më 21 janar, Klodian Spahiu, efektivi komisariatit 3. Padisi ka deklaruar në prokurori se së bashku me dy kolegët e tij, ai ka qenë lokalizuar me shërbim në ambientet e jashtme të godinës së kryeministrisë, kur është shëlluar me gure sende të tjera të forta nga Olti Topi dhe Erviz Domi, të cilët i ka njohur pasi të rinjtë ishin shoqëruar disa herë në komisariatin 3 për konsumim vepra shteleta penale. Pas leximit të akuzës ndaj tyre, gjyqtari Martin Deda ka shtyrë seancën për më 29 qershor, seancë në të cilën do të jepet pretenca dhe vendimi ndaj tyre.